E si që para lajmëruam në studio, kemi të ftuar trajnerin e Hajvalis, Emin Bajrami. Zoti Bajrami, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Është kohë përgatitjeve dimërore, si po shkojnë përgatitjet tek skuadra juaj, tek meshkuj, flasim fillimisht, pasi që dihet se është një terren kogja i vështirë në Kiznit. Po ne realisht kemi filluar që edhe ditë me fazën përgatitore. Kemi punuar dy ditë të para, kemi punuar në Kiznit, pastaj për shkak të motit të ligë, jemi përqendruar në një fushë të mbluar në Arena Sport. Kemi filluar që 10 ditë me pregaditje, faza por, si që dhjetë, është pak faze më ndimshme për gjithë lejtarët, mirë po, derin këto momente, gjithë lejtarët kanë qenë të qëndrushëm dhe besoj që do të qëndrojnë derin e fund dhe të mundohme që të pregaditimi sa me mirë për kampionatin i cilin apret një kampionat mjaft i vështirë, sidomos për ekipin tonë, sepse si zdihet, jemi në... Keni pas një vetë gogjat vështirë, fillimi i këti sezoni ka qenë gogjat vështirë, gjenë në vendin e fundit në tabel. Ka qenë shumë i vështirë, pas taj ka pas mos marveshje, si zdihet, lejtarët cilët kanë qenë me përvoj, e kanë bojkotuar kampionatin, pas taj për ta respektuar kampionatin, kemi filluar me ekipin e grup moshave una në mëllet, mirë po tash kemi mbledhur talent për gjitha ekipeve të Kosovës, ku besoj që do të mundohemi të akomponojmë ekipën dhe në pranverë të tregojmë një ekipë me shumë personalitet dhe të kemi respekt nga ekipët kundërshtore, sepse nuk do të dërzohemi letë. A mund t'ja delni këtë veta, dhe të mbani Hajvalin në Superligë? Po, unë shpresoj që me këtë punë që imi duke e bërë dhe me disa përforcime cilët në kanarë në klubin tonë, nuk mund të premtoj që do të mbesim ligë mirë, po do të mundohemi deri në takimin e fundit që të mos dorëzohemi, mund ndo një befasi, edhe Trepça nuk është largë pe neve, pastaj është... 5 pikë, me gjithat janë shumë mes të kampionatit. Nuk janë shumë 5 pikë, sepse me dy fitore resht e kalën. Do të logarisim se edhe Trepça mund të bëjë dy fitore resht. Po ta është më varet so përforcohet. Trepça më varet so do të përforcohemi ne dhe so do të komponohemi ne si ekip. Unë besoj fuqishëm në këta djelmosha, sepse janë djelmosha cilët kanë cilësi dhe kvalitet. Mirë po, këtyne vetëm ju duhet pak të punohet pak ma shumë e ta, sepse kanë qenë në ekipet e grupë moshave treja si që ceka. Nuk është punuar si që punohet në ekipin e parë. Do zoti, jemi duke menduar që me 25 këti muaj të ikim në Shqipëri, sepse në futbolin modern, si zdihet sot, me një seans tërvitore nuk mund është të luash futbol. Futbol mund të luash, për mirë, por nuk mund të tregojsh ato aftësit cilat i posedon një lojtar dhe si kolektiv. Me cilat skuadra besoni që se do tjetë ajo gara këtë vetë? Trepshën, Ferizajn, Dritën? Pasi gjendë në ofër jush, edhe pse jeni në vendin e fundit me 5 pikë largë Trepshës? Unë mendoj që më shumë ti do të luftoj me Trepshën, Ferizajnë, edhe pse Ferizajnë është forcuar dukë shumë. Dritën nuk e logariti, sepse Drita është pasuruar me një fond të mirë të lejtarve dhe një ata lejtarë, sepse kanë qenë në klubin tonë. Drita mund t'i ikë edhe barazhët, kështu që Dritën nuk e logariti. Cilët janë ata lojtarë që i keni afruar, pasi edhe ka pasur shumë që janë larguar nga Hajvalia? A është përmirësuar gjendja financiare i klubit dhe a besoni se me këta lojtarë tri do të mund t'ja dilni që t'a shpëtoni Hajvalin? Po, si që cika dhe meret, kanë shprehur shumë interesim të vinë në klubin tonë, si do më këta talenta cilat... Po të shprehesh interesim është tjetër gjë, ndërsa të kërkohesh ose të marrësh lojtarë është tjetër gjë. Po realiteti është kjo, unë për ju thëmë që kanë shprehur interesim këta talenta cilët nuk kanë pasur shumë hapsin në ekipe tjera, edhe e kemi bërë një fond lojtarve ku sot veç me bashkëpunëtorin të Magi Malicin e kemi bërë një seleksionim, sepse nuk mund të punohet me 50 veta, kështu që do të mundohemi që ta bëjmë një parafërsisht 25 lojtarë. Kanë orë disa lejtorë, jo emna, mirë po janë lejtorë shumë perspektiv. Janë lejtorë shumë perspektiv, e kemi morë një lejtorë të ri, është shumë talent nga Prishtina i Zeciri, pasaj është Blirti i Rashiti nga Drita, një lejtorë shtatlorë dhe një lejtorë shumë i mirë, i sigurët, stabil, pasaj është Toni Saliu nga Drita,
edhe një lojtar sulmues tipik, i cili kishe erë për gol dhe ishte shumë gjakftoft para vijës të 16-qit. Pasaj është Armend Misini, nga Dykoriku, Orber Fona, edhe disa të tjerë, kështu që... Po e disa në këshiku. Është një lojtar me cilin e keni krahasuar edhe me Milot Rashicën. Qëfar ka ndodhur, ju jeni marur personalisht me të? Unë jam mirë personalisht me të dhe prapë do të thotë e ka matë mendim. Është humbje modhe, sidomos për mu si trener, sepse nuk e kena në mesin tonë. Edisoni për momentin është në prova në Belgjikë. Dëshira ime është që Edisoni të kaloj provat, sepse shumë më rëndësi është Edisoni të kaloj provat në Belgjikë dhe të filloj të luaj në arenën ndërkombëtare, sepse se sa të luaj në elitën e futbolit Kosovës. Po ndalemi edhe pak të financat e klubit meshkujve të Hajvalia. Si janë financat, a janë shlyer lojtarëve që kanë ikur obligimet financiare? Pasi që dihet ka qenë një vit goxha problematik që keni pasur. Që them drejtën se përket financave... Ose të pak të në lojtarë të ri që kanë dëshirë, ose që do t'ju kërkoni, a do t'kenë garanci financiare, ose a do t'i marim pakat me rejtë? Gjithë lojtarë cilët kanë ardhë, cilët kanë shprejt dëshirë të vinë në klubin tonë, do të thotë e kemi bërë një marveshe, nuk do t'ketë paga për këta lojtarë të ri, mirë po kryesia ka shprejt dëshirë që gjdo lojt t'i stimuloj me ndonjë premi. Ndërsa lojtarëve të vjetër nuk ju ka kryer obligimi, sepse ka qenë vendimi kryesisë që të mos paguam për shkak të bojkotit cilët ne kanë bërë. Aty nuk di as nuk mund t'i fajsoj lojtarët as kryesinë, sepse është një vendim shumë i rënd, edhe lojtarët kanë pas drejtë, do të thotë t'i lypin njerëzën e vet, pagat e veta. Kryesia është revoltuar për shkak të bojkotit që kanë bërë, sepse në lojtë vendimtare, me Trepçen dhe me Dritën që i kemi posur, direkt luftojmë dhe t'i kalojmë ato ekipe, do të thotë ata vendosin që t'i bojkotojnë. Tani po dalim pak edhe tek femrat, pasi jeni trajnere dhe atje si poja del, tek dy gjinit jesh trajnere. Së i përket femrave, ato e kom shumë letë, sepse jemi ekipa, pa diskutim ekipa me mirë në Balkan, e dini edhe ju me suksese që i kemi arritë. Si po jetë si në përgaditjet atje, ose a është me letë se të me shkujtë? A ka ekip me të mirë e valia tek femrat se tek me shkujtë? Nuk është letë asë atje, do të thëtë e njëjta punë që bëhet me këta djelmoshat ku ta shlogaritin që e në ekip, por e njëjta punë bëhet intenzive dhe me femra. Sepse po të mos bëhet aja punë, do të ishte shumë problem të arrinim në një sukses t'jashtëzakonshëm për mendimin tim edhe në Ligën e Kampionëve, sepse jemi përbollur me ekipin e cila ka qenë në gjysmë finaliste e Evropës, Apolloni Qiprës. Do të thotë jemi përbollur me Apollonin dhe kemi psuar minutën e fundit. Do të thotë minuta shtesë kemi psuar. Për mua është një sukses jashtëzakonisht i madh. Si janë gjasat këtë vit, a mund ta përsërisni suksesin e vitit kaluar? Po, me siguri do ta përsërisim, po ambicjet tona janë që të kalojmë edhe grupin. Që të kalojmë edhe grupin, të kualifikohemi sa më lartë, në qoftë se kemi mundësi të shkojmë deri në çerek finale pa problem. A jeni të përgatitur, po flasim afet për financa. Sa i përket të femrat, kryesia ka qenë shumë korrekte. A qëndroni më mirë se tek meshkujt ose a paguën? Jo më mirë, po qëndrojmë shumë mirë. Aty do të thotë aty nuk ka vonesa, nuk ka asnjë bërsh nuk ka ndaj ekipit të femrave. Kështu që aty mbetet vetëm të punohet dhe të arrijnë suksese të tjera. Tek femrat u shpallët edhe më të mirët nga Federata e Futbollit të Kosovës, kurse nga Komuna e Prishtinës u injoruat goxha keq. Është përkeqësore dhe nuk e kam pritur nga Komuna e Prishtinës, spoko timi dhe mësafir special ose mësafir nderi, sepse kemi merituar. Jemi ekipa e parë në historitë të futbolit Kosovës që i mallim pjesë në një ligë prestigjioze si që është Liga e Kampionëve. Edhe kemi posur sukses, do të thotë i kemi posur dy barazime dhe vetëm një humbje, kështu që për mendimin tim është dashur të jemi prezent aty. A është ekipi njëjtë ose a ka pasur përforcime gjatë afatit janarit tek femra? Ekipa është njëjtë. Jemi dobësuar me 3-4 lojtarë cilët kanë shprejt dëshirë të kalojnë në ekipe tjera, mirë po nuk ka problem së i përket garës për titull, sepse i ikim 6 pikë konkurentit kryesor Mitrovicës,
Kështu që besoj që edhe me këtë fond lojtarëve që kemi, do t'ja arrim qëllimit prapë të bëhemi kampion. Dalmi pak të ndarja çmimeve që u bë dje, sa ishit kënaqur me çmimet që u dhanë, a kishte ndonjë befasi ose ndonjë papritur? Jo, se për këtë çmimeve ka qenë shumë korrekte nga ona e federatës, për çka i falenderoj edhe i përgëzoj, sepse kanë qenë shumë të merituar ato çmime të cilat i kemi marrë ne, sepse jemi shpallur ekipa më e mirë në Kosovë për vitin 2016, është shpallur edhe Zulfie Bajramaj, besoj me merit lojtarja më e mirë e Kosovës, sepse aja ka qenë golashënuesja e dy fesh në ligën e kampionëve, edhe Dona Kryeziu është shpallur golashënuesja më e mirë. Emin Bajrami, faleminderit që ishe në arenë dhe suksese tek Hajvalia. Faleminderit edhe për juve.